Nga një tetori, pensionistët në të gjithë vendin do të kenë një shtesë në pensionin e tyre mujor në masën 8.6% për të kompensuar rritjen e çmimeve të shportës. Lajmi është dhënë nga deputeti Arjon Braçe gjatë seancës plenare, sipas të cilit ky indeksim do të ndiqet edhe nga bonusi i muajit dhjetor. Që nga data 1 tetor, e gjithë masa e pensionistëve të Shqipërisë do të marrë një rritje të pensioneve me 8.6%. 8.6% që mbulon plotësisht normën e rritur të inflacionit për pensionistët. Për pak ditë, kjo do të jetë efektive dhe do të sjellë për 3 muajt në vijim në buxhetet e pensionistëve 3.2 miliard lek plus, 32 milion dollar. Ju lutem përfundoni. Ndërkohë që kjo rritje ka mbaruar për vitin e ardhshëm, për vitin e ardhshëm do transferohet tek pensionistët 12.1 miliard lek ose 121 milion dollar. Kjo është fatura e plotë. Sipas Instat, inflacioni i shportës për pensionistët është në nivelin 8.6%, por sa shtesa në vlerë që do të përfitohet nga ky indeksim. Përfitimi minimal fillon nga 800 lek deri në atë maksimal prej 3000 lekësh në varësi të masës së pensionit. Kështu, nëse do marrim në konsiderat pensionin mesatar të pleqërisë në zonat urbane, i cili për vitin 2022 rezulton 17.350 lek, shtesa është 1.492 lek, ndërsa për pensionin mesatar në zonat rurale, i cili është 10.349 lek, shtesa mujore është 890 lek. Këtë rritje e përfitojnë rreth 687.000 të moshuar në vend.